Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në fshatin Koreten të komunës së Kamenicës, ku nga një familje pesantar vdiqën si pasojë e COVID-19. I gjithë fshati ishte në zi sot me që u varros antari fundit i familjes Basha që nuk i mbijetoi koronavirusit SARS-CoV-2. Qytësia ka mbuluar fshatin Koreten të komunës së Kamenicës. Një ngjarje tragjike ka ndodhur këto, me që pandemia e ka goditur rënd familjen Basha të këtij fshati. Dikur ishin banor të kësaj lagjeje, ndërsa sot, fatkeqësisht po bëhet varrimi antarit të 5 nga kjo familje, të cilët fatkeqësisht nuk i shpëtuan COVID-19. Sot, familja dhe pak miq po japin lamtumirën e fundit antarit të kësaj familje. Njëri nga familjarët e familjes Basha bën apel që të besohet virusi. Kësaj duhet mi besu, mas pari, si në gjami, si të shpia, dhe me distancë, me folë pislarti me shqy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 q
Banorët e fshatit, tash pas saj tragedie që i ka ndodhur saj familje, janë në njangë të rëndë, janë duke rujt brenda mundësive, mirë po kjo për ju zhati, regullat relativisht respektohen të institucioneve. Kryetari i Kamenicës, Qëndron Kastrati, i ka shpreh ngushëllim me familjes, ndërsa rrofen për pasojat që kjo familje kishte. Tash kemi pas qytetarët Kamenicës që kanë dërguar jetë, duhet fjallë për një prind edhe 4 fëmijë. Dërgojnë personi me i mëshuar është 86 vjetë, prindin, ndërsa të tjerët janë me moshën 40 dhe 50 vjeqare. Aktualisht, Komuna e Kamenicës ka 132 raste aktive me koronavirus. Në nivel vendin, ndërka që në 24 orët e fundit, 12 persona po ashtu nuk imbjetuan COVID-19 dhe si pasoj vdeqen. Si pas autoriteteve gjatë këti intervali kohor, janë shëruar 566 pacient nga koronavirusi, ndërka që numri përgjithshëm i të shëruarve nga fillimi pandemis e diri mësot është 33.064 raste. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bëri të ditur se janë 524 persona të infektuar me koronavirus. Rastet e reja del se numri rasteve aktive është 11.868. Nga këto numra të infektuarve ka raste që ndër pacientët me koronavirus, ka edhe pacientët që vuajnë edhe nga sëmundje të rënda. Në klinikën e onkologjisë pohojnë se që nga fillimi pandemis e deri më sot, janë regjistruar rreth 400 të infektuar me COVID-19 që janë të sëmur edhe me kancer. Ndër psikologë klinik vlerësojnë se ky virus ka rritur ankthin dhe frikën tek pacientët me kancer. Që nga fillimi i pandemisë se deri më tani, koronavirusi infektoi mijëra persona në vendin tonë. Me këtë virus u infektuan edhe të sëmurët me kancer. Infektimi me COVID-19 i pacientëve me sëmundje kancerogjene ka goditur edhe më shumë shëndetin e tyre. Në klinikën e onkologjisë thonë se me COVID-19 janë infektuar qindra pacientë kësaj klinike. Ne kemi marrë dhe informata nga pacientë cilët kanë qenë tretman të regull, do të seancat kimioterapisë, ose ata që kanë qenë follow-up, dhe me bas disa dhanave, ja, këj numër mundësitët e dikun 350-400, ne jemi duke kërmbullu dhanonat, edhe shpesojmë dhe i fund viti do të kemi një pasqyrë ma të sakt, edhe lutemi që këj numër mos shkoj shumë, edhe pse me lirimin e masave dhe me kushtet e sotet, ditësot e pandemis, gjasa që këj numër tjetë edhe më i madhë është shumë reale. Por si ndikoi COVID-19 në gjendjen emocionale të tyre? Normal që e ka rënduar situatën aspektin psikologik, sepse ankth dështua shumë, stres dështua shumë, frika, thash edhe më herët, frika nga panjora është rritur bukur shumë, dhe duke pas për arsye që është kërkuar distancimi fizik ose social, si po quhet, këta persona ka nevoj për mbështetje në shoqëris, ka nevoj për mbështetje në antareve të familjet, e COVID-i e ka vendosur një barierë në mes. Kjo e ka bërë edhe më të vështirë, do më thënë, balafacimin me COVID të personave cilët kanë edhe mundjen e kancerit. Në klinikën e onkologjisë pohojnë se shumica pacientëve e kanë kaluar lehtë koronavirusin, ndërsa disa të tjerë kanë pasur vështirësim të gjendjes.
pacientë cilët kanë qenë në tretman dhe cilët ne i kemi vetëtu ose lajmëru të nase veç kanë fitu COVID ose janë me shenjat COVID dhe janë testu dhe kanë dalë pozitiv, terapit janë ndërprej, pacientë kanë vazhdu dhe trajtimin të infektologu dhe pulmologu, dhe gjithësysh edhe në mbikëqyrjen tonë dhe shumica e atyre cilët kanë qenë dhe në tretman dhe kanë rezultu të janë COVID pozitiv, e kanë te kalu këtë smundin, shumica për tyre si një grip zakonshëm, por ka pas dhe raste cilët kanë pas nevoj për hospitalizim klinikat e rajonit ose në QKUK, por shumica nga ta, basi infove që ne i kemi, janë gjallë dhe kanë vazhdu pas taj me seancat e regullat mjekimit. Psikologja e cila punon drejt për drejt me pacientët me sëmundje kancerogjene, Fatime Fazliu, ka një mesazh për të gjithë ata që infektohen me virusin korona. Të munduen të jetojnë me realitetin, të munduen të pranojnë ndjenjat e tyre, sepse ankthi është një ndjenjë që po i përshkon të gjithë njerëzit. Nuk është prezent vetëm tek ata. Ajo çfarë është e rëndësishme, e dim që në kushte tani për tani cilat jetojmë, kontakti social fizik është i pamundur, po të bëjnë telefonata me anëtarët e familjes, të merren me shoqërinë e tyre normal përmes rrjeteve sociale ose vizuale në këtë rast themi, dhe normal ta shfrytëzojnë kohën në mënyrë sa më të efektive. Marë parasysh situatën aktuale me COVID-19, të dy bashkëbiseduesit u bëjnë thirrje pacientëve me kancer që të jenë shumë të kujdesshëm në masat mbrojtëse kundër koronavirusit. Apeli që bëjnë pacientët ka të bëjë me respektimin e protokolleve dhe masave parandaluese. Mbrëm, ekipi jonë qëndroi për disa orë me forcat e rendit për të parë se si po zbatuan masat në kohën kur kryeqytetit duhet të respektoj orën policore. As vozitja me taksi gjatë orës policore s'po del të jetë zgjidhje në Prishtinë, për ata që s'kan leje qarkullimi, por duan të dalin jashtë shtëpisë. Forcat e rendit si rëndom të stacionuara në hyrje dalje të krye qytetit, po kontrollojnë detajisht udhëtarët e taksive se a kanë apo jo leje për qarkullim në kohë të orës policore. Arsyeja lëvizjes pas orës 19. Unë? Arsyeja. Pse e banu dhe i tashtë? A komo si letën e fëtimin? Një pasagjere u gjithë se s'ka as leje dhe as arsye të fort për t'i shpëtuar dënimit të policisë. A ka leje qarkullime? Jo. Ndërum, dhe që përkashtje? Me që s'kishte leje për lëvizjet gjatë ndalim qarkullimit, policia po ja shpjegon shkeljen që ajo ka bërë në bazë të regulave në kohë pandemie. Për nga po vini? Ju pasagjere... Nga po vini? A keni diçka për lëvizjen e lirë? A di se pas orës 19 është ndaluar me lëvizja sipas rregullave të Ministrisë së Shëndetësisë ose Ministrisë të Punës Vrasme? 200 euro i kushtoi kësaj zonjushe lëvizja pa leje të posaçme gjatë orës policore, me që policisë nuk i dha asnjë arsye pse se ka respektuar kufizimin e lëvizjes. Pasazere, arsyeja është një gjuhë për mos respektimin e vendimit të organit kompetent për kufizimin e qarkullimit qytetarëve të automjetit pas orës 19, si pas ligjit për parandalimin e pandemisë COVID-19. Ekipi joni ishte në hyrje të kryeqytetit nga fush Kosova dhe qëndroi për disa orë me forcat e rendit për të parë se si po zbatohet ndalim qarkullimit gjatë orës policore. Dhjetra taksi janë ndalë gjatë të premtës mbrëma. Ata që kishin arsye, por jo edhe leja adekuate për lëvizje, policia tregon të mirë kuptim e nuk i dënonte. Sikur ky rasti ku një pasagjeri tregoi dhe dëshmoi policisë se ka rast vdekje, andaj edhe doli nga shtëpia gjatë orës policore. Por gjatë kohës sa ishim të rrethit në hyrje të kryeqytetit, policia gjeti edhe një shofer që edhe pse me leje, po ngiste kamionin pa regjistruar. E ndaluan dhe shoferin e këshilluan që t'i heqë targat e kamionit që ishin të Gjermanisë. Pasi i hoqi targat, policia i ia dha edhe dënimin për qarkullim të parregullt me kamion. Ndryshe, dhjetra makina janë ndaluar nga policia gjatë premtës mbrëma deri në mesnatë.
Disa prej tyre që kishin kryer punën pas orës 19:00, policia i dëgjonte dhe aty për aty vlerësonte situatën. Mi mama, përshëndetje. Arsyeja Levizës? Arsyeja Levizës, dola prej punën me vënies të shku për klini, kam prende drakëm. Nëse ban, nëse zban, po këthejna. Jo me bo bën, po mund të ishme respektu regla pak ma strekt. Po, vada. Ma arët me ku. Po, 90 metra në punë deri vonë, punë dhe vitë. Se, ka kalu që një ore gjysë. Të din, dhe sa shkolla e marrë grunë e djallë, edhe qërë. Vazhdojnë të rrungë, ishme të sëritë, mo. Si pas protokollit në kohë pandemie, personi fizik i cili nuk e respekton vendimin e organit kompetent për kufizimin e qarkullimit të qytetarëve dhe automjeteve si pas orarit të përcaktuar, ata do të dënohen me gjop prej 200 euro. Policia sqaroi se vetëm në një pikë të rrethit në fushë Kosovë, mbrëm janë shqiptuar 13 tiketa. Zëdhënësi i policisë Bajram Krasniqi tha se ky aksion po zhvillohet në funksion të mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve. Policia e Kosovës është e angazhuar me detyra konkrete në teren në drejtim të zbatimit të masave të ndërmarra nga institucionet shtetërore në drejtim të parandalimit të përhapjes së pandemisë COVID-19. Policia veprimet në teren i mbështet duke u bazuar dhe duke zbatuar ligjin anti-COVID. Kështu, persona që bie ndesh me nenet e këtij ligji, gjobiten dhe numri i gjobave bëhet publik çdo ditë nga raportet tona. Këto gjoba shqiptohen personave që nuk respektojnë vendimet dhe ligjin, si mos mbajtja e maskës, lëvizja në kohën kur është ndaluar e tjerë. Ndërsa numri i gjobave nga fillimi i zbatimit të ligjit anti-Covid janë shqiptuar rreth 95.000 tiketa. Ndërrojmë temë. Pas 2 javëve punë për shkak të motit të ligë janë ndërprer gërmimet në varezën masive në Kizhevak të Serbisë. Instituti Mjekësisë Ligjore njoftoi se është konservuar lokacioni ku dyshohet se gjenden trupat e shqiptarëve të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Gërmimet pritet të vazhdojnë në pranverë. Kushtet jo të mira atmosferike u bën penges për vazhdimin e gërmimeve në Kizhevak të Rashkës në Serbi. Gërmimet për nxjerrjen e mbetjeve mortore që dyshohet se janë të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës së vitit 1999 në Kosovë u penguan nga shiu i madh e borra që pritet të bije. Kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur Ramana i njoftoi se gërmimet në këtë lokacion do të vazhdojnë në pranverë. Sot duhet të njoftojmë edhe familjarët dhe opinionin përgjithsisht se punimet gërmuese që në Kizhevak njërën prej vareza masive ose të pestën prej vareza masive që janë konfirmuara si të tilla, e dje janë ndërprerë për shkak të rrethonave të motit. Punimet do të vazhdojnë në pranverë sa po të krijohen kushtet klimatike. Përgjatë 2 javëve, aqsa u gërmua në ato lokacion, si pas drejtorit të Institutit të Mjekësisë Ligjore, janë hasur në mbetje mortore mostrat e të cilave janë dërguar për analizë të ADN-s. Tutje Gërgjaliu tregon se lokacioni ku dyshohet se gjendën trupat e shqiptarve është konservuar. Gjermë tani janë tërhjekur dhe të ato pjesë kockore të cilat kanë qenë faktikisht në sipërfaqe pas gjetjes, të njëtat janë egzaminuar nga në aspekti mjekulligjor, janë marë mostrat për ADN, dhe para se të qasim i punës në pranverë, do të kemi edhe rezultatet e identifikimit, me qka do të adim edhe cilit regjion i takojnë. Mund të bëhet fjalë për 4 ose 5 persona të cilet faktikisht janë tërhekur nga ai lokacion, kurse pjesa e lokacionit është konservuar dhe të me standarde 5 shtresore, me masat geoplastike, të cilat nuk lejojnë dhe të levizin as lagin e vendit, si dhe për siguri është ndërtuar edhe një qati në pjesën e përme, pra thjesht është bërë një konzervim me standarde antropologjike të cilat i kërkojnë. Derisa udhëheqës i zyrës Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur Kushtrim Gara tha se gjatë vitit janë bërë kërkime në 7 lokacione. Duke filluar në muajin qershor në lokacionin në fshatin Polan, komuna i Stogut, dhe gërmimet të vlerësuese në këtë lokacion në 29 tetor kanë rezultuar me gjetjen e zhvarrosjes në mbetje mortore të paktën një personi. Për të vazhduar pastaj në 4 lokacione ose 4 pika në varrezat
e besimtarë musliman në veri të Mitrovicës, janë gjetur dëshvarosur në mbetit mortore të paktën 6 viktimave të luftës. Për të vazhduar po ashtu me një lokacion në fshatin Surigon, komuna Skënderajit, ku janë gjetur dëshvarosur në mbetit mortore të 2 viktimave të luftës. Ekipi i Euleksit, Institutit të Mjekësisë Ligjore të Kosovës dhe Komisioni Qeveritar të Serbisë për Personat e Zhdukur, më 16 nëntor zbuluan mbetje mortore në Kizhevak, ku ndodhet një gurore e madhe në Serbi në afërsi të kufirit me Kosovën. Gërmimet në Kizhevak, i cili gjendet në rajonin e Rashkës, ka nisur qysh prej vitit 2015. Por në vitin 2020 ndodhi një përparim fal shfrytëzimit të imazheve fotografike nga ajri, të cilat i siguroi Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit të Kuq përmes Departamentit Amerikan të Shtetit. Nga lufta e fundit, Kosova vazhdon të ketë të zhdukur mbi 1600 persona. Shkaku i të pagjeturve dhe shumë arsyeve të tjera, partit në Kosovë po thonë se është i kohë të dialogu me Serbinë. Lëvizja vetëvendosje, Partia Demokratike Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës po vlerësojnë të dështuar dhe të padobishëm takimin e SOEnt-s në Bruksel ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Rifillimin e dialogut, siç e quajnë me tema teknike, nuk do t'i sjell asgjë vendit, derisa Partia Albin Kurtit dhe Ramush Haradinajt kërkojnë stopim një herësh pauzim të dialogut në partin e Enver Hoxhajt thonë se është detyre qeverisë të kryejnë obligimet e saj në raport me dialogun me Serbinë. Qeveritarët e arsyetojnë takimin e ekspertëve në Bruksel. Thonë se kryeministri Abdulla Hoti nuk do të bie pre e asnjë presioni politik dhe publik për ndalje të dialogut. Ndërkohë nga Bashkimi Evropian nuk japin detaje se kur mund të zhvillohet takimi radhës të nivelit të lartë në Bruksel. Data e takimit të radhës, dy shtetet po vazhdojnë të reagojnë ndaj njërit tjetrit. Kështu reagimi fundit vjen nga ushtruesja e detyrës së presidentës Vjosa Osmani. Ajo ka kundërshtuar kryetarin e kuvendit të Serbisë, Ivica Dačić, për deklaratën e saj se presidenti Bill Clinton dhe ish-sekretarja Madeleine Albright kishin gënjur se Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë. Osmani përmes Twitterit tha se udhëheqësit serb mohojnë krimet e luftës sërish dhe se deklaratat e tilla të Dačićit janë jonjerëzore dhe të nevërtetshme. Edhe një herë po i shohim liderët serb duke deklamuar gënjeshtra dhe duke mohuar krimet e luftës, duke thënë se presidenti Bill Clinton dhe sekretarja Madeleine Albright gënjen botën kur ata ndanë historinë e gjenocidit të kryer nga regjimi serb në vitet e 99-ta është e patolerueshme, e neveritshme dhe qënjërzore, ka shkruar Osmani. Ajo ka thënë se gjenocidi dhe krimet e Serbisë në Kosovë nuk duhet dhe nuk mund të fshihen. Në mbarë Kosovën nga djenisi aplikimi online për të marë 10% të kontributeve nga fondi pensional. Një profesori sigurisë kibernetikë rëfen se metoda që kanë zgjedhur për të aplikuar nuk është e sigurt. Ma dje thot se sherin mund t'ja shohim nëse nuk rritën masat e sigurisë. Krejt kjo sepse dikush mund t'i vjedh të dhënat numrin personal dhe llogarinë e bankës që aplikuesit i kanë dhënë online. Forma aplikimit që vazhdon matutje, kërkon një numër personal që qytetarit duhet të jap këtu, dhe numri personal ka një algoritëm si gjenerohet dhe nuk është sekret, dhe një llogari bankare, dhe këto dy vlera këtu mund të mbushen në formë automatike nga vegla të ndryshme softverike, siç e përshkruaj tani në këtë dokumentin këtu, që njihet me një brute force, edhe thjesht një softver i tillë siç është Burp Suite, ka mundësi që këtë faqen këtu të mbush numrin në mënyrë automatike. Është shpjegim i thjeshtë që profesori i sigurisë kibernetike po e shtjellon para kamerës sonë. Ai po thotë se forma që ka zgjedhur trusti për t'ia shpërndarë 10% të fondit pensional kontribuesve është e rrezikshme. Madje edhe të keq përdoret shkaku i sigurisë së ulët në çasjen e ofruar për aplikuesit online. Nga aspekta një sigurisë, mendoj që trusti aty ka dështu të implementojnë disa forma që konsiderohen standarde, si që është autentikimi i cili kërkan që qytetarët gjithësisht përdoruesit të regjistrohen, të marrin disa kredenciale dhe pastaj të autentikohen në sistem. O murvesh, kjo ata ne komplikon pak procedurën, mirë po shihet që trusti ka bërë një
shem themi ose ka bën një kompromis në dobi të përdorshmërisë apo të cilën gjuhën angleze quajmë usability. Mëngjesin e sotëm ai paralajmëroi edhe në Facebook se aplikimet e mbrëmshme ishin të pambrojtura dhe se një njeri i vetëm ka pas mundësi të aplikojë për krejt qytetarët e Kosovës për 10% në fundin pensional. Mendoj që Trusti ka pasur mundësi që formën e lancimit gjithsesi të bëjë një strategji që kë numër i madh i kërkesave të zvoglohet duke përdorur strategji siç kemi padhe në fillim të pandemisë, themi me numrin e fundit personal, çift ose tek, ose ata qytetar që kanë numër 1 dhe 2 të aplikojnë të premten, të tjere 3 dhe 4 të shtunën, 4 dhe 5 të djelen, dhe kështu e kishte zvoglu numrin e madh të kërkesave dhe kështu kishte bërë që serveri tyne jo në minutat e parë të jetë offline. Pra kjo është forma që ata ishtë dashë si pas mendimit të në të bëjnë në kuadër të strategjisë lancuse. Mbrëm fundi i kursimeve pensionale të Kosovës në faqen zyrtare të Facebook ka lansuar 3 linqe të reja për mes të cilave mund të aplikohet. Gjatë ditës së sotme, ka reaguar fundi kursimeve pensionale të Kosovës dhe Agjencia Shoqërisë së Informacionit rreth çështjes së sigurisë së portalit për aplikim online nga Trusti. Ekspertët e AŠI-s dhe të Trustit kanë realizuar një zgjidhje teknike duke u bazuar në praktikat më të mira të sigurisë, ku është aplikuar certifikata e sigurisë së domenit rks.vizgov.net. Në njoftim shkruan se kjo praktika aplikuar është shumë profesionale dhe nuk rrezikon sigurinë të dhënave të qytetarëve dhe deri më tani janë mbledhur 218.000 aplikacione edhe përmes linkut të ofruar nga AŠI, që është trusti.rks.vizgov.net. Pas publikimit të këtij njoftimi, profesori Regja tha se nuk ka relevancë domeni me temën e sigurisë dhe as që i ndalë sulmet eventuale që mund të çojnë në keqpërdorimin e të dhënave që aplikuesit e 10%-shit kanë lënë online. Përfaqësuesit e sektorit privat po shfaqin nervozizëm për trajtimin që shteti po ja bën këtij segmenti të ekonomisë. Thonë se po ndihën të anashkaluar me pakun e ndihmës në kohë pandemie dhe kërkojnë që punëtorët e bizneseve të mbyllura të marrin ndihmë direkte nga shteti e jo lëmosh. Kontrata e punës duke të jetë halli i fundit që kanë punëtorët e sektorit privat. Madje, ka prej tyre që vetë nuk duan të lidhin kontratë me ndërmarjet ku punojnë. Ky person ka humbur vendin e tij të punës në një restoran gjatë pandemisë dhe për të mbajtur familjen e tij, tash po punon në ndërtimtari. Në punën e parë kishte kontratë, ndërsa në punën aktuale nuk ka, sepse po pret ndihmë nga shteti për shkak se humbi punën në restoran. Kena punum në sektorin e gastronomisë edhe kena met pa punë, kena vendosë me punu diqa tjetër, sa me mbajtë familjen gjallë, pas një parë e ma shumë. Kena i këto, në kanë lutë, në kanë thanë që mi bo kontratat, nuk kena pranu vetë për arsye në ashta shtetin anë një ma pak. Kryetari sindikatës së sektorit privat, Jusuf Azemi, po thotë se shumë njerës kanë mbetë pa punë gjatë pandemisë, shkaku i mbyllje së bizneseve private. Për këta arsye, edhe po kërkon nga qeveria që punëtorët që mbetën pa punë, t'i ndihmoj financiarisht. Nuk pe kërkojmë që t'jenë 300-400 euro, po kërkojmë që t'jetë një pagë simbolike qofta jo edhe 200 euro, por me gjithate, familia e tyre ta ketë një farforme edhe në aspekt moral, edhe në aspekt material, ta ketë një mështeti. Asë një herë nuk i kemi dëmtuar punëtorët e sektorit privat, ma shumë se sa tash që i kemi dëmtuar. Punëtorët e sektorit publik i kemi pague në për shërbimet spitalore, mjeku me arsye plus 250 euro, infermierët plus 150 euro, gjithëherë me merit, dhe i kemi sankcionuar punëtorët e sektorit privat që kanë një pagë 150 euro, 200 euro, dhe atë të gjithë i mbështetëm dhe këta punëtorë nuk i mbështetëm. A thua për çka? Ne njerëz të kujt jemi? Jemi të Kosovës apo jemi të dikun të Bangladeshit? Kryesindikalisti thotë se hallin e ka tek punëtorët që kanë punuar me vite të tëra në sektorin privat, por punëdhënësi nuk u ka paguar hakun në fundin e kursimeve pensionale. Dhe për këtë ngre alarm tek institucionet për rigorozitet. Sigurisht tash do të shihet një pasqyrje më e qartë e trusit pensional, sepse shumë punëtor nuk e din sa kanë shumën e tyre në llogaritë e tyre bankare. Ka shumë kompani të cilët me vite të tëra, po themi edhe me 10 vite që
kanë punu punëtorët e nuk ju ka derë asnjë metalik, gjithherë duke i gënyer punëtorët se po paguajnë kontributet dhe punëtorët e kanë një obligim të punojnë dhe të marrin pagën e tyre dhe pa kanë shtu kujdes sepse çka do të ndodhë tani, por tani do të shifet reflektimi jo i mirë, po flas për shoqërinë tonë, sepse këta punëtorë do të reflektojnë kur të shkojnë dhe të bëjnë kërkesën për tërheqjen e trusë pensionar dhe mos të ka mundësi me i marë as 5 euro. Edhe kryetari shoqatës për punëtor privat në rektoratin Hasan Prishtina, Hysni Gashi, drejtoi gishtin drejt qeverisë për jo seriozitet ndaj të gjithë punëtorëve në sektorin privat. A i shfaq drojen se punëdhënësi nuk po ua kalon punëtorëve paratë që merë nga qeveria. Nuk jemi të knast asë një tru, asë një tru. Shtetit, absolut e fajsojmë shtetin, kemë punëtorë që, ju kemë po, edhe shumë një të punëtorëve nuk e di qëfar knastësie një kur t'i dolin 10 euro në gjërë logarinë e tina. Kjo është një të mërë, aty një duke që kanë bodi shka mirë, po në vje shumë keqë për tyne, edhe pakon, emergjente nuk e kanë menaxhuar si duhet. Ju ka shku këtë tjetër drejtim, e kanë fillu tjetër drejtim, e kanë baru tjetër drejtim. Shamull për marë, dikun ku janë me pakicë punëtorët, mund ndodhë që edhe zgjidhur me bozon. Të dy sindikalistët thonë se qeveria është dashur t'i orientoj ndryshe programet për ndihmë të sektorit privat në kohë pandemie. Ata madje edhe propozojnë që qeveria të ndihmoj direkt punëtorët e sektorit privat me nga 200 euro në vend se t'ua mundsoj tërheqjen e 10% nga trusti. Pas hyrjes në fuqi të ligjit për rimëkëmbje ekonomike, njohës të ekonomisë dhe opozita kërkojnë nga qeveria të nxjerrë dhe një pakot të tretë për rimëkëmbje ekonomike që është më gjithë përfshirëse për qytetarët dhe bizneset. Marë parasysh vonesat për miratimin e planit për rimëkëmbje ekonomike, partit opozitare thonë se kjo qeveri nuk ka vullnet dhe aftësi që të nxjerrë edhe një pakot të re për mbështetjen e qytetarëve dhe bizneseve në pandemi. Kryeministri Abdulla Hoti ditë më parë ka paralajmëruar një pakot të re për rimëkëmbje ekonomike për vitin 2021 në shumë prej 182 milion euro, si dhe për një listë të reformave për një pakot të re fiskale, të cilat pritet të finalizohen në fillim të vitit të ardhshëm. Ne jemi të detyruar që edhe vitin ardhshëm të parashojmë një fond për rimëkëmbje ekonomike, cilën kemi bërë pjesë në buxhetet realisht. Për vitin ardhshëm në shumë prej 182 milion, po i cili do të rritet, besoj që edhe gjatë rishikimit të buxhetit, kom edhe gjatë dy leximeve në kuvend, do të arrisim në tutje. Por, si pas kryetarit të Komisionit për Buxhet dhe Financa, Hekuran Murati, qeveria e drejtuar nga Abdulla Hoti, nuk ka planifikim dhe strategji për shëndetësi dhe plan për shpëtimin e ekonomisë, si pasoje pandemisë COVID-19. Qeveria është pa aftë të mendoj për pako se si t'i ndihmoj ekonomisë së vendit, edhe është e shkëputur nga realiteti, sepse shohim edhe vendimet për mbylli, vendimet për masajnë ad hoc, aty për aty, 4 orë për para, nuk ka planifikim, nuk ka strategji. Deputeti i PDK-s Kujtim Gashi thot se Kosova ishte dashur që tashmë ta ketë një pako të tretë ose të katërt për rimëkëmbje, pasi kështu kanë vepruar edhe vendet e rajonit. Në analizat e para, ligji nuk na jep ndonjë indikator sakt se si do të menaxhohet pandemia dhe si do të ndihmohet ekonomia. Dhe natyrisht do të jemi kundër, sepse nuk mund ne të jemi pjesë e improvizimeve që i bën qeveria hoti. Ndërnjohës të ekonomisë vlerësojnë se është koha që të hartohet një pako e re më gjithë përfshirëse dhe më mbështetëse për interesat e qytetarëve dhe kompanive. Duhet një qasje e re, duhet një eri rënditje e re për të mbështetur ekonomin dhe sektorin privat. Pako e tërë duhet të mërveta në stimulsin ose në mbështetjen kryesore për sektorin privat të cilët kanë qenë matë prekura nga kjo. Zëvendës Ministri i Financave Agim Krasniqi thot se kjo ministri nuk ka para partë të nxjerë pako të tretë për rimëkëmbje, përveç pakos për rimëkëmbje ekonomike me fonde shtesë për shëndetësi. Ne nuk kem do pako të parë 2-3, po është një pako për rimëkëmbje ekonomike, në brenda që asoj pakos, ka qenë edhe pako e emergjente që ka qenë, një pjesë e kësoj pakos ka fillu më implementu në këtë vetë, një pjesë do të implementuat vitin e arshëm, tu i shtu gjithëherë nevojën që disa fondet duhet mbesin për shtesë për shëndetësi.
Komuniteti i biznesit vazhdimisht ka kërkuar mbështetjen e qeverisë për bizneset dhe punëtorët që u sfiduan me pandeminë COVID-19. Pas publikimit të lajmit në televizionin 21 se familja Ramadanin nga fshati Zajaz Teqi jeton në kushte të mjerueshme. Njerëzit humanë në kohë rekord mblodhën mjetët edhe për 3 muaj shtëpia për këtë familje u bë gati për banim. Nëna Baftie Ramadani bashkë me djemtë e saj falenderojnë të gjithë bëmirësit. Familia Ramadani nga fshati Zajaz Teqi jetonte në këtë kasolle pa kushte elementare për jetë. Bamirësve kjo familje tani gëzon shtëpinë e re. Kjo shtëpi ka dy dhoma gjumi, banjo dhe një dhomë ndeje. Zonja Bafti Ramadani, bashkë me dy djemtë e saj, janë të jetë gëzuar që tani e tutje nuk do të friksohen nga dimri dhe i ftohti. Imam i fshatit Qamil Ramadani falenderon të gjithë bamirësit që kontribuan që të ndërtohet kjo shtëpi. Si që shohim, shtëpia e familjes Ramadani, konkretisht e Sefadin Ramadanit përfundoi, me gjitha kushtet, është e gatshme për banim. I falenderojmë të gjitha ato të cilët kontribuan, ndihmuan në gjithë këtë projekt, ashtu si që shohim, e sidomos udhëhecin e iniciatorin e gjithë këtij projekti, shoqatën Zajaz Teqi me Selinë Zvicër. Të gjithë bashkëadhetarët, të gjithat ato cilën ndihmuan, kontribuan, edhe firma të ndryshme me të cilët ndihmuan me punët e tyre. Shtëpia u ndërtua në kohë rekord brenda 3 muajve. U bë shumë shpejt sepse një pjesë të parave vetëm i kishte shoqata Zajaz Teqi, me të ndëgjuar lajmin edhe në televizionin e juaj, po ashtu u sensibilizuan qytetarët, ndihmuan edhe tek shoqata apo edhe tek ne këtu si përgjegjës. Nëna Baftie bashkë me dy djemtë e saj falenderoi të gjithë bamirësit për ndihmën. Faleminderit na kanë të gjithë shoqata, ata kur bëhet të gjithë faleminderit katunarët. Faleminderit të gjithëve, Zoti i shpërblyft. Faleminderit gjithë shoqata, gjithë. Fillimisht iniciativën për ndërtimin e shtëpisë së familjes Ramadani e mori shoqata humanitare Zajaz Teqi, ndërsa në muajin shtator televizioni 21 raportoi përgjendjen e kësaj familje. Me çka pas lajmit të shpërndar, njerëzit human mblodhën fondet për të ndërtuar shtëpi. Me ndeshjen Besa Gjilani që ka përfunduar me rezultat 1-2 ka filluar java e 18 e Superligës së Kosovës në futbol. Nesër takohen Prishtina Ballkani dhe Llapi Feronikeli, ndërsa të hënën Drita Arbëria dhe Trepqa 89 Drenica. Të gjitha duelet fillojnë në orën 13 me përjashtim të kryendeshjes Prishtina Ballkani që nis në orën 13:30. Të nderuar shikues, këtu e përfundojmë këtë edicion informativ. Për lajmet më të reja klikoni edhe në portalin tonë rrtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje dhe miru pafshim.